Kush do jenë pika të këtij drafti? Jo të gjitha, por le të themi un kam disa nga pika që do jenë. Struktura do jetë me president, zëvendës president, do ketë një asamble, do ketë një këshill, do ketë një board, do ketë dhe administratën e tij me zyra për apele dhe ankesa. Bordi do ketë një rol ekzekutiv, brenda për brenda. Kompetenca të plota do ketë në zhvillimin ekonomik, arsim, shëndetësi dhe urbanizim. Do të lejoj financime direkte të, nga Serbia për asociacionin dhe donacionet. Donacionet e Serbisë nuk do taksohen, as nga doganat apo as nga një lloj takse tjetër. Do ketë ka një buxhet nga qeveria e Kosovës dhe nga Serbia. Pra asociacioni do të marrë një buxhet si nga qeveria e Kosovës, ashtu dhe nga qeveria serbe. Do i marr drejt për drejt nga qeveria serbe apo do i marr përmes institucioneve të Kosovës? Drejt për drejt. Jo, drejt për drejt. Jo nga Ministria e Financave të Kosovës. Jo. Ka të drejtë të ketë prona të luajtshme dhe të paluajtshme. Punëtorët e administratës do njihen si shërbues civil. Komandanti do jenë me ligjin e në punë si civil, civil. Kjo është ideja. Komandanti i policisë për rajonin e Veriut që do zgjidhet nga asociacioni dhe emri do i propozohet Ministrisë së Brendshme të Kosovës. Asambleja do mbushet nga komunat, do me thënë janë komunat e antare sërbe, të cila do qojnë asemblistët. Asemblistët zgjidhen, do me thënë nga komunat, qojnë asemblit dhe ato zgjedhin pastaj presidentin dhe zëvendës presidentin. Do kenë simbolet dhe flamurin e tyra. Do kenë kapacitet të futen në raporte bilaterale me asociacionet të tjera, jashtë Kosove, por nëse duam partneritet me institucione shtetërore të një shteti tjetër, këto duhet jenë të aprovuara vetëm nga qeveria e Kosovës. Për me zyrës së kryeministrit, kanë të drejtë të propozojnë legjislacion në parlament. Nëse kanë paqartësi ose dilema me institucionet të tjera, kanë të drejtë të drejtohen gjykatës për anketim. Financat një herë në vit do jenë të kontrolluara nga zyra e auditorit Kosovës dhe i nënshtrohen kontrollit si çdo organizëm tjetër në Kosovë. Këto janë 15 pika nga ai draft që u nxora Kastile personte, që dhe shikuesi jon ta ketë parasysh për çfarë bëhet fjalë.